Jeni në kërkim të një pune, Ministri e Mbrojtjes del me njoftimin me rëndësi. Forcat armatosura po ngren një strukturë ekselente në mbrojtjen kibernetike. Deri në 18 tetor, keni mundësi të aplikoni nëse jeni specialist në këtë fushë. Ministria e Mbrojtjes kërkon 7 të tillë. Njësia ushtarake e sigurisë kibernetike ofron 7 vende për specialistë, të cilët përveç pagës konkurruese do të trajnohen edhe me një bonus të veçantë mbi pagë që varion nga 400 deri në 1 milion shtesë thuhet në njoftim. Gjithashtu do të ketë mundësi kualifikimi në qendrat e ekselencës në NATO dhe akses në programet e masterit për siguri kibernetike në Akademinë e FA.